thjesht njoftimi i akuzës në rrugën e Shtrëmbër dhe fatkeqësisht të bërë zakon nga grupet hetimore të stacionit trenit, të cilat i përdorin mediat si forca paramilitare të fajsimit dhe të asgjësimit publik të subjekteve të tyre, mjaftoi që ndaj Belinda Ballukut të ngrihen të tëra dallgët e detit të urrejtjes, që zien pa pushim në të 700 tenxheret e pazarit ton politik e mediatik, dhe të mblidhen të tëra rrjet e fantazive perverse të rrjeteve sociale, për ta kthyer njeriu në një kriminal me 300 vila, 2 jahte, 10.000 euro solucione magjike për një larje makine, ndërkohë rrugët e ndërtuara në periudhën e drejtimit saj u shëmbën që të gjitha nga korrupsioni, shirat u derdhen me gjyma dhe përmbytjet mbuluan edhe malet e Shqipërisë nga mungesa e kanaleve të vjedhura prej saj, deti u bëkos për qenërinë e pazarit politik dhe mediatik dhe erdhi më në fund me thirrje histerike jashtëderdhjesh në bulevard. E shumë pritura orë e hakmarrjes madhe ndaj njeriut që e çoi Partinë Demokratike për Jufka në Dibër dhe asfaltoi krejt në Fier, me gjithë gazin e Zegjines. Hapklap burri i parë në historinë e Europës që Komiteti i Helsinkit e mori në mbrojtje nga një vajzë. Mëshirë, Zegjine, mbyll klap. Por ndërkohë që Belinda Balluku u kthye në shtrigën që duhet djegur në turrën mesjetare të druve me zjarr molotovësh dhe tërë fondet e mobilizuara si asnjëherë më parë në këto vite nga burimet e shtetit, të organizmave financiare ndërkombëtare apo të sipërmarrjes private për infrastrukturën u kthyen në parat grabitura prej asaj vet, unë pikërisht sot duhet t'u them shqiptarëve se ndryshimin epokal që vazhdon dhe do të vazhdojë në sektorin e infrastrukturës dhe në sektorin energjetik të vendit ton nuk e solli koha. Nuk e sollën as thjesht parat. Para janë harxhuar plot edhe më parë për ato rrugët e lëna rrugëve. Nuk e solli askush dhe asgjë tjetër përpos votës tyre për këtë parti, për qeverinë e kësaj partie, ku bën pjesë edhe Belinda Balluku si antare e kryesisë Partisë Socialiste, si një ndër njerëzit tanë më të votuar dhe më të mbështetur nga zgjedhësit, e cila për 6 vjet me radhë drejtoi Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, duke punuar pa orar, luftuar pa rezervë për të realizuar në afat dhe në cilësi objektivat ambicioz programit ton qeverisës, mes 1001 vështirësish në këta 2 sektorë që e kanë vuajtur gjatë prapambetjen historike për shumë arsye.